zyrtare për ta thjeshtuar dhe për qytetarët, se kush janë ata që ndikojnë. Një zyrtare që u kap në Shqipëri për para disa muaj, që punonte në zyrën e zëvëndës kryeministit të asaj kohë, zotit Benametaj, rezultoi të kishte 5 apartamente. Alda Klosi, po, të ke fjale. Pra Alda Klosi, më falë, se s'po minde emri. Pra, rezultoi të kishte 5 apartamente. Këta janë njerës, cilët normalisht, ajo nuk ishte bërë me lekët e, kujtun, me lekët e pagës, se paga 1.500.000 kishte bërë lekët. Këto janë para të cilat janë futur në tregun e imobiliareve dhe ka rritur çmimin. Fakti që gjeni thotë që po bën luxuries, është që pikërisht këy 1.4 miliardçi, se nuk janë lekë kredive ato që bleni luxury. Luxury nuk blej me kredi. Luxury të vinte me lekë cash apo në forma tjera, të cilat ne themi ne, ku e dimë ne, se një pjesë mund ta ketë. Jo, jo, unë shikoj të dhënat e popullsisë demografike. Paga mesatare e Republikës së Shqipërisë sot është 78 mijë lekë. Të bruto, që i bje 65 mijë lekë neto. Ka një paga mesatare në Republikën e Shqipërisë. E ketë ulur? Ketë ulur, në si është? 78 është. Jo. Sot, publikimi fundi ka qenë 78. Ndoshta mund të jetë rritani, por 78 është publikimi fundi, 65 është netoja. Me 65 mijë lekë, ky vend nuk mund të përballojë 4000 euro metri katror. Por çfarë ka ndodhur atëherë? Okej. Atëherë, frenimi ka ardhur, po, frenimi ka ardhur nga para e pista. Po, para e pista, sepse kredia është rritur. Po, pse s'ka kredia që është pista? Atë, kush janë faktorët që kanë ndryhyrë te para e pis? Unë besoj një lloj sigendi që këtu ka një rol aksionet që kryen jo këtu në Shqipëri. Po them jashtë vendit, edhe aksionet e jashtë vendit ne kemi përmendur her pas here, natyrisht SPAK-u mund të ketë edhe një rol në këtë pikë, nuk dua ta diminuoj totalisht, por më tepër besoj që janë aksionet që janë kryer jashtë Shqipërisë me goditjen e disa grupeve të cilat kanë pasur plane edhe në shkrimin e fundit, për shumë, që do, publikoj Gazeta Belge, në lidhje me kapjen e një celule shpërndarje droge shqiptaro-belge aty në Belgjik, për të cilë kishin planifikuar investimin në real estate në Shqipëri, pra kishin ndërtuar gjithë skemën për të ardhur dhe për të investuar në real estate në Shqipëri. Këto aksione janë ato që kanë frenuar paka shumë pjesën e real estate. Ha? Jo, unë zbej dhe kërë se se di, si kam këto. Jo, të qëndronë, të qëndronë. Ma thoni ju. Të shtoj diçka duhet. Sepse, jo, kush është ideja? Nuk e di nëse shkatrimi një bande, ose jo segmenti një bande, se nuk besoj se... Jo një, ata kështë ata po planifikonin... Segmentet saktuar, bandave të ndryshme, mund të arrim të shkatrojnë 3 milion euro. Imobiliar në Shqipëri. Shiko, 180... Ose se 20% të janë shumë, flasi për një rritje, një ullje të frenimit të rritjes së blerjes është pive me 20%. Jo, Gjini ka pas 20%. Nuk jo, Istati ka pas 20%. Mos të merë një statistik. Edhe Istati në njerë, e pak e Istati ja, po të është 20%. Tosh, nuk është janë ullur shqitjet me 20%. Rritja. Rritja është shqitjet. Është rritur, prapa. Por është rritur 20% më pak. Por është rritur 20% më pak, ka që rrit një vit më pak. Pra, nëse... Nga 6.1%, rritja. Po rritja për e jo shqitja. Ja, këtheni dhe njerë. Pra, bi 6.1% që në vjetëshëm, është rrit edhe 1% si vjetë. Pra, bi ato të vjetëshëm. Bi ato 24% që në par vjetëshëm. Po prapë është 20% më pak se... Nëse në 2022 është rritur me shifra dy shifrore, në 2023-in e kemë 0.1%, 0.5%, 0.3%. Por kemi rritje prapë. Te rritja jemi prapë. Po rritje mbi 16% e vjetshëm. Mbi ato të vjetshme, ato e kemi, e kemi mbajtur. Jo, nuk e kemi mbajtur. Ai ka rënë prapë. Rritja ka rënë. Jo. Vjetë shqitëm 100 apartamente, në 2022-in, 116 në vajtëm në 2023-in që kemi 16% rritje. Në 2024 kemi 117 shqitje. Pra kemi 1% më shumë se sa. Pra nuk është ka që të mërshme, rënja. Pra, por që ka ndodhur, realisht që ka ndodhur. Pra, këtu kemi një frenim të rritjes, çka do të thotë që ne nga 100 apartamente, vjetë u rritë 116, u rritë me 16%, si vjetë u rritë vetë me 1%, ati 117. Por 16, kemi 117 apartamente i përshitë. Pra, për të njëjtën gjë po flasë. Po, po. Pra. Që nga fillimi i misionit. Do të kuptuar, për të kuptuar që nuk është ndonjë diçka drastike e tmerrshme. A është një sinjal po? Dhe unë besoj se kjo rritje... Sinjal që si pas teje, banë të shkatruara në Europë? Jo, para të cilat ishin destinuar për ta në Shqipëri për të ruajtur të njëti ritëm, disa prej tyre nuk kanë arritur. Këtë shofëm. Okej. Okay. Po jo vetëm, më falë, vetëm pak, një minut vetëm, se nuk do... Okay. Po ne harrojmë që sot qeveria, ajo, qeveria shqiptare nga taksat, në merë rreth 1 milion.